Përshëndetje për gjithë. Përshëndetje Besmir. Faleminderit që je sonte me mua këtë pjesë ku jemi në prag të vitit të ri. Dhe ku I kujtojmë realisht momentet më të mira e sporti ka pas plot besoj. Ka pas shumë që sa që kena me pas shumë problem me arrit mi përmbush gjitha, mi diskutu krejt. Ama kur flasim për pjesën e epërme, sigurisht duhet më dalë te judo. Edhe judon realisht e kemi pak probleme pas në studio për faktin që janë me angazhime non-stop edhe ja janë përgatitje, ja janë shumë kisha pas që me ditë ku e festojnë vitin e ria, qyshe festojnë. Pikërisht tash po lidhur me distriën, edhe besoj distria na jep detaje pak më shumë. Përshëndetje distria, faleminderit shumë që je sonte me neve. Përshëndetje dhe juve faleminderit. Ku e kalojnë judistët vitin e ri edhe sa me qef I prit një festat e fund vitit? Vitin e ri unë zakonisht e kaloj me familje, në shtëpi, në pej, edhe kjo periudha e festave të fund vitit është një periudhë ku ne në fillim ndoshta I marrim disa ditë pushim, po ma pak se një javë, po më pas e kemi përgatitje në bazë për fillimin e vitit të ri, kështu që kështu. Disi a keni pas gjithherë këto festat e vitit të ri me I festu në shtëpi, apo ka ndodhur ndonjë rast, ndonjëherë që keni festu jashtë vendit që ju kanë zonë me aktivitete? Ndoshta ka ndodhur deri ditën e fundit para vitit të ri me qenë diku jashtë, po jo, unë zakonisht e kom festu, mos më ka rodi ka me festu jashtë, zakonisht e kom festu me familje. Po ka ndodhur se edhe nesër me prap jemi nis me një për rrugë. Me njerë mas vitit të ri në rrugë dhe? Po. I pari jashtë. Tipik judo të më dhonë. Ta janë non-stop në aktivitet. Ja. 2025 a mund të llogaritet një prej viteve tua të suksesshme? Po, viti 2025 u bën një vit I suksesshëm për mua, ku për herë të parë kom arrit me shku në finale kampionat botror, për senjar edhe ju mbo e dyta në kampione botrore, kom përsërit çmimin titullin e kampionës evropiane për herën e tretë, kështu që edhe çdo garë që kom shku, kom marrë medalje, kom qenë podium, kështu që ka qenë një vit për mua shumë I suksesshëm. Disi është interesante që ky vit, m'duket nuk ka pas asnjë vit tjetër që ke shku në ndonjë garë edhe ke arrit të marrësh medalje, përveç këtij viti 2025, a është kështu? Jo, ka pas edhe vite tjera, mu ndodh kështu që ndoshta pothuajse çdo garë marr medalje, ka ndodh hera e fundit që nuk o marr medalje ka qenë vitin 2022 duket, kur ju mboj 5 kampionat botror, kështu që gjithmonë e kam këtë vazhdimsi të medaljeve kur marr pjesë në gara, vetëm ndodh që ndron ngjyra e medaljes, po ka qenë një vit I mirë, duke marrë parasysh që viti ka qenë një vit pas lojrave olimpike dhe zakonisht sportistat që marrin medalje lojra olimpike këtë vitin tjetër e bojnë pak më të kadalshëm edhe nuk kanë ashtu shumë sukses, po mu ka ndodhur kundërta, prapë kom vazhdu suksesin që e kom pas edhe prapë kom vazhdu me kon top form. Qysh është si ndjesi kur të arrish me fitu një medalje, pavarësisht ngjyrës së medaljes që arri? Duke marrë parasysh edhe kundërshtar që e ki në kategori. Në kategorinë tënde. Më varet, gjithmonë dallon gara prej garës edhe siç thatë edhe ju, nëse në një garë kom pas ma shumë konkurrencë, atëherë është ndjesi më e mirë kur merr medalje, sidomos medaljen e artë. Kështu që unë jam shumë e lumtur edhe e vlerësoj çdo medalje që marr pavarësisht ngjyrës, a është bronzë, argjend apo e artë. Normal që e arta e ka shije ndryshe, po gjithmonë I vlerësoj medaljet edhe jam gjithmonë e lumtur që po arri me qenë podium edhe puna jem po vlerësohet. Minus 52, a mund të më thonë që është një prej kategorive më të vështira të judos sa I përket konkurrencës? Po, çdo kategori është e vështirë, po 52 kg është këto kategoritë e para, 52, 57, tash edhe 63 janë bërë shumë kategori të forta. Normal që dominojnë japonezët, si gjithmonë sportin e judos, po është një kategori ku e ka konkurenca, më thonë një konkurrencë çmendur edhe ndoshta ato 5 ose 10 para themi
se cila më bëhe para një garë nuk ishte me qenë befasi. Kështu që është një konkurrencë shumë e madhe. Dise, këtë vetë është interesant që Dise e ka mbyllë se e para jo vetëm kategorinë e soj, po komplet gjitha kategoritë të femrave që janë në kuadër të sportit të judës. Për ty si ndjesi, numër 1 në botë, ma shkurt. Numër 1 në botë që je ka ndodhur për herë të parë për një sportiste të judës, pra sportiste të kosovare. Si ndjesi për ty kur je që je numër 1 në botë e para në të gjitha kategoritë? Po, është një ndjesi shumë e mirë. Më ka ndodhur me qenë e para në kategorinë tem shumë vite, po në gjitha kategoritë është një ndjenjë shumë e mirë. Dhe kjo tregon suksesin që e kom pas këtë vit edhe viteve të fundit, edhe tregon punën e pandalshme që e bëj, kështu që jam shumë e lumtur edhe shpresoj që me vazhdu kështu. Çka na bën të veçantë neve në judo Disi, çka na veçon që jemi kaq suksesshëm? Përveç që po normalisht dihet trajneri drejton kuka, po kështu në princip. Unë mendoj se ne si popull gjithmonë kemi qenë të suksesshëm në sportet luftarake. Sidomos në judo, normal siç thatë ju puna e trajnerit, puna e jonë si ekip, po neve mendoj që na bën të veçantë se nuk ndalem kurrë dhe gjithmonë kemi ushtruar shumë edhe pavarësisht medalëve të mëdha që i marrim, ne ndoshta festojmë një ditë dy, po prapë i kthehem punës normale dhe punës të madhe, kështu që besoj që kjo na veçon pi tjerëve dhe ne si klub e kemi atë mentalitetin shumë luftarak, po nuk kënaqemi vetëm me një performancë mirë, po gjithmonë do me përfaqësu Kosovën shumë mirë në mënyrë më të mirë të mundshme dhe gjithmonë më kthejmë me medalë. Ama edhe përgatitjet e keni ekstrem të vështira. Po. Dallojmë për sporteve tjera, kom arrit mi pa edhe vetë. Sa janë të mundimshme fizikisht? Janë shumë të mundimshme, sidomos periudhën ku nuk kemi gara, kur i bëjmë stërvitje të bazë. Tash jemi në atë periudhë kur i bëjmë 3 treninga në ditë, në 6 mëngjes, në 10 edhe 6:30 pas ditës. 3 herë? Po. Wow. Jashtëzakonshme. Po, kështu kur i kemi periudhat e garave i bëjmë 2 stërvitje në ditë, po ma pak se 2 nuk ndodh, Dhe kemi vetëm diellin, po shem, kështu që është shumë e vështirë, sidomos është e vështirë kur i mbrin gjitha rezultatet si unë, edhe prapë me motivu veten, me ushtru prapë aq shumë, kështu që është e vështirë, po. E ku e gjen motivimin Distri? Kush është motivuesi yt? Unë mendoj që dashnia që e kam për këtë sport motivon edhe ndjenja. Unë i du shumë ndjenjen e garave edhe gjithmonë kur e mendoj kur kom e lon sportin që shko mundi unë pa gara, se nëse më kalojnë disa muj pa shku në gara, pa pasat ndjenjen e garave, filloj mundi shumë keq, kështu që mendoj që kjo ende po më bën në sport. A vlerësohet Disi në mënyrën të duhur nga komuniteti shqiptar në përgjithësi? Po, unë nuk kam ndonjë vrejtje, gjithmonë gjithçka është mirë. Njerëzit më ndojnë gjithmonë me argumente pozitive, i gëzohen rezultateve të mia, kështu që nuk kam asnjë ankesë, edhe jam shumë e kënaqur. Edhe jam shumë e lumtur që po bëj këtë. Jo, po besoj vrejet edhe për faktin që kur përmendet emri Distrisë e vrej në reagimin e njerëzve ose te postimet ose. Është interesante që edhe kur të merr pjesë në gara ka edhe tifos shqiptar që ndjekin nga afër. Absolutisht. Po edhe unë befasun disa vene kur kanë shku me përcjell. Po do me pyet Disin diçka shumë interesante, është që e ke vret na em që çdo herë sportistë tanë për shembull të garave individuale kalojnë për vende të ndryshme, në për Hungari, në për vende në Austri, për me shku me bë kombe. Po ndryshe tek sporti i judos, vin nga gjitha vendet e botës në qendrën nacionale të judos. Është e vërtetë. Dice si ndjek kur vin nga rus më të mirë, kësaj këtë botës. I kanë pasur edhe prej Japonisë. Po, prej Japonisë ka qenë edhe Rika Pope, garus nga Japonia, nga vend më ndryshme të botës, vin me bë kamp në Kosovë. Ndryshe nga sportet e tjera. Çka e dallon këtë nga sportet e tjera sportet e judos? Që e bën kaq interesante. Normal, sukseset që i kemi pas, edhe më thonë që për konkurrencë të femrave jemi një ndër
3-4 shtetet më të forta në sportin e judës edhe kemi bërë shumë emër me këto rezultate tona edhe gjithmonë e kemi një judo të mirë për mu pa edhe për publikun edhe mendoj që gjithmonë edhe publiku ka dëshirë me na shiku neve kur hym në tatami edhe normal që e din që ne ushtrojmë shumë edhe vinë gjithmonë me ushtru me neve, ka që nuk vinë vetëm për një javë, po qëndrojnë këtu 1 muaj, 2 muaj edhe prapë vinë, po. Para me ne, ja mu krejt në rregull, okay, me ardh Gjermania e Spanja e do vene rrethit, okay, prapë janë super fuqi në këtë sport, po ideja është me ardh Japonia, sa banori ka, çfarë judo ka zhvilluar me ardh në Kosovë, kjo për mua është e jashtëzakonshme. Ke ndryshe, Krejt e pasaj. Japonezët që kanë edhe medalje olimpike edhe që janë ardhur këtu në Kosovë me na vizitu, kanë qëndru 1 muaj, kanë ushtru edhe trenere, edhe garuse, kemi edhe sportiste shteteve tjera, për shembull është një sportiste Tara nga Suedia, ajo është ndoshta 6 herë që po vjen, ka 1 muaj, ka 2 muaj, edhe normal që i pëlqen Kosova dhe i pëlqen stërvitjet, edhe i ndihmon shumë edhe në paraqitjen e saj ngare, kështu që kemi edhe për shumë shteteve tjera, më thonë që po thuj se gati kur nuk janë avishnat Kosovës, pa qenë edhe dikush nga jetë. Disi arrin me vjetë këtë farë lloj strategjie kur janë pjesën e një kampi, arrin me marrë strategji nga garus tjerë? Po, kjo është edhe si një farë loje, me po teknikat e kundërshtarit, kur rejmë në kampa, edhe ne udhtojmë shumë jashtë vendit, edhe në sportin e judës shumë shpesh bëhen kampe servitore ku mbledhen garus po thuj se nga gjithë bota dhe ushtrojmë bashkë, edhe këtu edhe i shiqojmë edhe taktikat e njëri tjetrit, ka garus edhe ne, edhe unë për veti kur ndeshëm në servitje me dikon që e kom kategori, nuk e jap maksimumi, nuk i tregoj krejt ato çka unë i kam, kështu që ka lojë, ka strategji, po. Krejt varet çka shfaq. Krejt varet çka shfaq. Është Naimi e përmendi pak a shumë për pjesën e kategorisë minus 52 kg, por na e përmendëm edhe pak a shumë këtë pjesën tjetër që je para e reaguar në të gjitha kategoritë e femrave. A ka vendos disi tash me ndryshu sërish kategoria apo pritet mbetet të njëjtën kategori? Jo, për momentin jam njëjtën kategori edhe nuk e kam plan me ndru, por nuk e di, ndoshta kish qenë shumë, ndoshta historike me marr medalje prapë në një kategori tjetër, se 2 medaljet olimpike kam kategori të ndryshme, edhe po nuk e di, po më përshtatet, gjdo më thonë që jam e lidhme për këtë kategori, 52 kg, edhe vetëm sa ka qenë, sa e mbajnë mend, vetëm sa ka qenë më e linda aktive ke ndru kategori. Po, kom qenë 57? Jo, 48. A 48, më fal, po, okay. Që ka dalë tjetë e ullt për ty. Po, nuk është qenë i komod në atë kategori. Sa pos konkurrencë. Vetëm po pas problem me ramjen në peshë. Po se problemi i peshë, se në 48 futesh, po tani o problemi me majtë qatë peshë. Qëto e ideja? Po, problemi me majtë peshë, po është edhe një judo krejt tjetër. Dalon prej kësaj ku je, a? Po, janë shumë të shpejta dhe gjithmonë dush me qenë fokus gjatë krejt luftës 100%. Se jam shumë të shpejta, po në tjera teknika e ka një judo pak më ndryshe. Edhe une jam duf me ndru judon që e bëj normal, për mu përshtat në atë kategori. Ka shumë ndryshime, është pak ma problematike. Për me ndru kategori, për shembull me dalë te kjo prap. Ana me vetë me vetë themi pse ndan kategori 52, 57. Po tash ty për me ndru kategori, distris për shembull mundet m'ja marr minimalisht gati 1 vjet për mu adaptu në çat kategori. Po pas lojrave olimpike në Tokyo që i kom pas, tash që e kom ndru kategori, më ka marr bajag i kohë për mu përshtat tash me 52 kg. Derisa e kom marr veten. Amo këtu tash je perfekt, tu e ke gjetë veten tamam. Po, por nëse duhem 57 duhet prapë me ndru. Po, stili pesha. Stili pesha gjithçka. Duhet me shtu masë muskulore. Po. Mos me na ik edhe lajmi. Në njërë nga portalet balkanike,
është Agjencia agjencia. Është fut distria në mesin e 10 sportisteve më të mira të Ballkanit. Shumë emra të njoftun të sporteve tjera që lëm prapa. Sa je krenare realisht për krejt këto arritje që janë të bu mrena këtij viti. Me sa kuptova ceremonia e dorëzimit trofeut është vitin e ardhshëm. Po, me 16 shkurt, 2000, po, këtë vitin tonë 2026. Me thonë drejtën nuk jem edhe shumë e informume për këto, po qatë sa jem e informume, kom pa që është diçka shumë speciale dhe më ka bo më ndi shumë mirë, se është hera e parë që jem e përzgjedhë me ndërdhet sportista. Disi me sa e kemi kuptuar, është pra kjo është edicioni 52 që më mbat nga kjo agjenci, e pra votojnë të gjitha agjencit e rajonit, pra apo ndryshe të Ballkanit, ku për herë të parë pra është futur një sportiste e Kosovës në mesin e 10 më të mira. S'ka pas nga Kosova më parë kur. Po, për rreth 52 edicion nuk ka pasur asnjëherë, me sa e kemi marrë edhe kështu të informuam sakt lajmin, je në pozitën e 4. Pas është në pozitën e parë është një volejbolist nga Bullgaria, është me pas Alper Shenguni, basketbollisti i Turqisë, është edhe David Popovic, ndryshe notari i Romanisë. Pas ti, është distria, pra je ti. Unë mendoj që kjo randitje është sipas alfabetit. Ka një me alfabet. Po, e sa e di unë në shkurt përzgjedhet është randitja përfundimtare. Okej. Po, qatë sa kam unë informacion, me 16 shkurt bëhet ceremonia dhe tregohet kështu randitja e saktë. Super. E përshena të në tregu gabimisht edhe neve. Ja, dhe unë e po mendu njëjt, dhe i sa tonin ta Kështu nga ka arë lojme edhe për një për agjensive. Para më për agjensive ka qenë e njëjta. Ne nuk e di. Sigur që tjetë, që atu jem. Po, që atu di ka. Megjithatë, pas suksesit 2025-s distria, për me rëmbullaksu, kampionati evropian 23 prill, distria ka dalë para, më pas në kampionati botëror për senior me 13 qershor 2025 në Hungari individual, distria ka dalë dyta, Grand Prix e Zagrebit vendi parë, edhe Grand Prix e Abu Dhabit 28 nëntor, pozita e tretë. Kjo është rëmbullaksimi i kësaj të 2025-s, besoj distria. Po, e kom pas edhe 2 medalje ma herët në shkurt në Paris Grand Slam-it bronz edhe në Austrinë Linz. Po, sakt. Edhe ideja është që pushimi juaj, si që përmendet ti, nuk zgjat, pasi e keni kampin e AGU-s me njëherë me 7 janar 2026. Po, jo, tash s'jemi më në pushim, jemi të i vazhdu stërvitjet. Po. Edhe, po, është një kamp shumë e rëndësi, ku gjithmonë marrim pjesë shumë shtete, vinë edhe japones, një ndër më të mirët, edhe këtë shtetet e botës, edhe një javë mbledhemi gjithë së bashku, edhe është një kamp shumë i fortë. Edhe është shumë e rëndësi me fillu vitje me një kamp tillë, edhe mu pregatit, se pas një muj pas atij kampit është Grand Slam-i i Parisit. Sakt, një muj për veka. Po. 7 shkurt. Po. Që është një prej Grand Slam-eve më të mëdha. Është një ndër gorat më prestigjioze gjotës, edhe për mu personalisht është gora më favorite që e kam. Edhe gjithmonë kom pas performancë të mira atje, dhe shpresoj që edhe këtë vit me pas performancë të mirë. Edhe është një ndjenjë shumë e mirë, sidomos për e fitontarten, edhe kur është gjithë atë publik tu qunë kohë kur e formohet himni i Kosovës. Edhe kemi shumë edhe fansa atje, se në Francë sporti gjodës është një ndër sportet më suksesshme, ku mësojnë e kanë obligative me mësu gjodë edhe në për shkolla, edhe gjitha i publik e një gjodën e një regullat. Edhe po... Disa e kështë po obligative edhe në Kosovë këtë sportin e gjodës me mësu? Po. Po, shumë disiplinë. Shumë disiplinë ka. Po gjithashtu dhe të mëson edhe me respektu kundërshtarin. Kulturë, vërtet.
Po, edhe të mëson shumë edhe për shembull kur humb qysh më kthy prap me pranu humbjen, me pranu kur të më poshtë dikush, me respektu. Krejt për fund. Qysh i ndi kur e ke fitu medaljen olimpike? Çka të ka shku në mend kur e ke fitu medaljen olimpike? Cëllën. Hajtë po themi të parën, se besoj që para është a emocioni kulminant. Besoj aty shumë çka shkon në mend. Po, o konë, të më thonë, ndjenja ma e mirë në botë që kom përjetu deri tash, edhe gjitha ajo sakrifis, gjitha ato ditë të vështira janë shpërbly, edhe normal që është ondra çdo sportistit me marr pjesë në lojra olimpike dhe mu bo kampion olimpike, me marr medaljen e artë. Gjithmonë ka qenë ondër për mua, kur kom qenë e vogël gjithmonë me familje, kemi shoqëruar lojrat olimpike, sporte tjera, edhe gjithmonë kom thona, kom me ardha e ditë që kom e qenë në lojra olimpike e blemo në podium, kështu që jom ti shumë krenare edhe është ndjenja ma e mirë në botë. Edhe do shta edhe kjo ndjenjë edhe këto ndjenja që i kam pas fitimit medaljeve të mëdhaja më bojnë motivojnë shumë që me vazhdu prapë në sport edhe me thonë që vetëm sporti mundet me t'jep këto kënaqësi dhe këto ndjenja. Fantastike. 5 medalje nga një shtet i vogël, 5 medalje olimpike, do të thonë kjo mjafton. Sa shumë keni bëu për sportin e Kosovës. Dise edhe unë kam një pyetje të fundit. Baba Divni, cilin dhuratë kishe pas dëshirë me ta realizu për vitin 2026? Medalje në artë kampionat botror. E kryti. Finito. Distria, faleminderit shumë që ke qenë sonte me neve dhe dëshirojmë shumë fat e sukses gjatë vitit 2026. Faleminderit edhe për juve edhe ju uroj gjithat mira atë vitin 2026. Faleminderit shumë. Faleminderit. Na me Distrinë përfundum. Po, nuk do me thonë që kena përfundu gjithçka, edhe me suksesin e sportistëve tonë që ka përfundu gjithçka. Sepse vetëm pas pak. Jo vetëm pas pak, po me njëherë. Do t'i marrim dy mysafirët tonë, të cilët kanë lënë gjurmë gjatë këtij viti bukur shumë. Vin nga sporti i karatës, edhe e kanë arrit një prej sukseseve, le të themi ndoshta më të mëdha kohëve të fundit. Këtë vetë zbot fjallë se s'ka pas sukses më të madhë në sporte individuale, heq judon me të cilën diskutum. Edhe tani, po shkojmë të marrim dy mysafirët tanë për mision studio dhe për diskutu historinë e suksesit. Sporti nuk është vetëm rezultat, është ritëm, zë dhe stil. Sportfolio. Pas suksesit të judos, radhën e ka karate dhe e kemi tani këtu trajnerin Isak Curri. Faleminderit shumë që je sonte me neve. Faleminderit kënaqësi. Edhe Islam Selmanin, njeriu e suksesit. Faleminderit shumë, karateist. Faleminderit dhe juve. Apo fillon të javën. Kur ka sukses o let me fillu. Po shumë e lehtë, trajner. Një vet i mbar për sportin e karates. Një vet ku kemi bërë një arritje tanë para nuk o kone parashikume kë suksesi botror për ta ka për finalen, kemi pritur një medalje mbraz, po me gjithat ishte dita, ishte kampionati për të mirë për fatin tonë dhe na është përbly mundi dhe puna që dhe ne kemi bë vite me radhë. Islam, me të paston në fillim të vitit, a pajtohesh me venin e dytë në botror? A kisha thonë po ajo? Po, kisha thonë se nuk e kena prit qatë shumë, u konë kë dëgjysh surprizë për mu, po e kena nisë mirë edhe e përfundum mirë. Trajner, kur keni përzgjedh Islamin, pa dyshim që keni pa diçka të ky djalë kur e keni marrë dhe keni përzgjedh për me marrë pjesë përveç suksesit me marrë pjesë në kampionat botror. Po vetë niveli që dhe ka treguar ka pas edhe me parë. Luftat e tij janë shumë luftat mira për sy dhe
janë për gjithë trajnerët ose gjithë selektorët që shohin ka shumë elemente të mira, ka shumë shpirt luftarak dhe nuk kemi pas shumë vështirësi për ta përzgjedhur për botror, për arsye se suksesi në Evropian ishte një sukses i madh, një paraqitje shumë e mirë e Islamit, ku arriti të shkojë në gjysmëfinale dhe për fat keq hupi në gjysmëfinale dhe për medaljen e bronzë. Po mungesat e garave për të testuar, për të provuar, kanë bërë që edhe Evropianit mos të ishte me medalje. Kështu se kampionati evropian ishte një garë, disa gara tjera që i kemi përcjellë dhe kemi marrë pjesë, kanë bërë Islamin që ne botror të jetë në formën ti më të mirë të mundshme. Trener që vlerësohet me marrë nga Rus, apo të ndryshe që është përzgjedhet për me marrë pjesë në një garë? Po zakonisht përzgjedhen bazë sukseseve, është edhe kampionati i shtetrorit që dhe është një që po nuk është vendimtar që është me rregullore është kompetencë e selektorit ta vendos se kush do ta prezanton shtetin evropian ose botror. Për arsye se Pa marr pjesë në kampionat Kosovës, me sa kuptova unë nuk mundesh me përfaqësu Kosovës. Po, mundesh. Karate mundesh. Okej. Karate mundesh. Okej. Islam, është interesant, kem arrit me poshtë kampion olimpik, kampion botror, dhe kalova në një finale, pavarësisht o përballë me njëtin nga Rus, të cilin e kishe poshtur në kuadrat e fazës së grupit. Pavarësisht kësaj, që ka ndodhur me tim finale se në finale kena pritë se fiton krejt. Po, na atë gori kena bërë gjithsej 7 lufta, cilat janë konë qëtotat luftat fort, ose në kampionat botror nuk ka u garuz dëpt, janë 32 për më të mirëve të botës. Na e kena mujt që atë garusin Turkën e kena mujt në fazën e grupëv, cilët jena konë formë të mirë, po të morë parasysh që tani në finale kena jena konë edhe me grep edhe kena pas një dhimë të dhomit e cila na ka humb këtë fokusin, nuk kena mujt me flejtë të natën, edhe cila që ajo konë njëna për arsye menoj që nuk kena mujt me mpusht edhe me morë titullin e kampionit. Po të kështë pas këtë, po të kështë pas gjithë energji. Ndryshe që ke pas një fillimin, pavarësisht mos e kështë pas këtë ndhimën e dhamit, këtë pjesën e jo të mirë shëndetësore, apo beson që kështë arrit me fitu të artë? Jemi bindur se kështë fitu të artë. Se e dim prej ballafaqimit që ka pas me tonë në fazën e grupit. Po si do që tjetë, unë menoj që kjo që ka u bo është... Edhe unë jam i sigurt që e kishëm mujt Turkun për arsye se Islami është shumë, kur ka energji dhe është shumë i paparashikueshëm edhe me kohë edhe me dur, po mos energjia, mos aja përgatitja psiqike për pasu vetë besim vetë vetën që ti je mirë, por mungon vetë besimi që ti je jo që si e përgatit, po ndodhën që shka ndodhë kjo, pa gjëmësia, mos ushqimi, po... Nuk ta lën komoditetin me pas vetën fizikisht në rregull, mas kjo ka lënë edhe në vetë besim, që kur nuk është vetë besimi që ti nuk je që ti meriton me konë, për shka parësyje pa gjëmësia, ushqimi, ose dhimbjet edhe këto, ti nuk je edhe vetë vetja. Po unë besoj se Islami, sikur të ishte finalja një ditë për para, e kish mujt edhe kish mujt sikur Japanin edhe ata tjerë. Trener, na po e kuptoj medalje botrore, po diçka që nuk ka arrit asnjëherë më parë nga sporti karates. Si kur të merresh një medalje të tillë, edhe për më u vlerësu në mënyrë më të lartë mundshme, pavarësisht si shteti, si tifoz që mund ta ndjejnë nga afër sportin e karates, çka si do të me përjetu këtë lloj ndjenje, sepse është diçka e jashtëzakonshme që për vitet e tanë luftojmë edhe sa e kemi marrë me sa e kemi marrë vesh prej vitit 1978 nuk është kemi pasur një medalje nga sportet cilat janë luftarake. Po kjo është në këso niveli. Po kjo është një ndjenje e fortë, është një ndjenje që po përjetue shumë mirë dhe është diçka që do të përjetuar, unë mendoj që do të përjetuar të një jetën, sepse kemi bërë një histori me këtë sukses dhe është kënaqësi kur ti bësh histori për vendin tënd, për shtetin tënd dhe do të jetë histori edhe për shumë shtete tjera që do ta kujtojnë këtë sukses të Kosovës
me një sportist tam rangu me pikëzim ose në rang list i 110-it, ti fiton të parën, e dytin, e tretin. Kjo me të vërtetë është kënaqësi dhe është diçka që edhe nuk dish ta shpresh se si e ndihen. Po besoj që me kohë jemi çdo herë të stabilizu edhe të përjetu edhe të ndi këtë sukses mirë e më mirë. Nuk e di ku do ta ketë kufinin. Ndoshta kur ta fitoj medalën tjetër, por nuk e besoj. Kjo në fakt që ka hop dyrt edhe për medalet e tjera, edhe një ashtu frikën deri në fund. Unë mendoj se po, se unë jam selektor këtë mandat dhe kam qenë edhe 5 vite, ku kemi luftuar shumë edhe kemi pas sportistë që kanë mujtur ta përjetojnë tu, po mungesa, unë tham ka mungesa e vetësimit dhe mungesa e bindjes që munden, kemi pas edhe humbje të shumë si finale. A është vetëm fillimi? Si pas që për mu se ka shumë gara, ka shumë mundësi, je ende i ri në mosh. Besoj që për mu është veç fillimi, të e morë parasysh që tash jena bonën kampion botë, dohet me shtu punën halo, të e morë parasysh që tash kundërshtarët e kanë frikën pak më të madhe, se në kënd kampionat botëror na kanë 110 nuk na kanë marrë fort parasysh. Ka neglizhu komplet. Po, tash dohet halo mu përgatitë 2-3 herë më shumë që kur të hina atë me pos pse me hi. Islamat ka hyrë më shumë në qef tash sporti karates. Shumë. Po në kom pos në qef pej moshës kur ja kom nis shumë i ri, ushtrej karate që gati 12 vjet. Pej atëherë pej kur po ta fillu ju më konë shumë në qef me vazhdu karaten, po pej atëherë që na ka shpërbly mundi që si na nal asnjëherë. Trener, po nuk më ndalë diçka që nga sportistë tjerë të karates, po marrë për shembull informacione pak a shumë për Islamin. Sa are kom pyet për Islamin, kanë thonë që është vlerësuar si talent më të madh i sportit karates. Kur kom pyet për tjerë garus, për shembull, që kanë me marrë pjesë në ndonjë kampionat, kanë qenë pak si skeptik. Po cila është ajo avantazhi që e bën Islami për dallim nga sportistët e tjerë të karates? Po thash Islami është një sportist që punon me këmbë me dur, është një sportist që nuk fal, është një sportist që nuk është me prit derisa të gabon kundërshtar, se edhe kur pret ka herë ky hup ato lufta. Unë i kam thonë për pas që na mujmë me hup edhe për ma dëpt, mujna me mujtë edhe më të mirë. E kjo ka në arsye ku më thonë që mujna hup më dëpt, për arsye që ky ka herë pret edhe nuk është tip i lindur për me prit. Ky është luftar ku don vetëm me kon në lëvizje dhe në aksion. Thonë i vinë kom të durët dhe është e ka kërë shpirtin luftarak, nuk e respekton as kanë edhe nuk e nënvlerëson veten në asnjë moment. Po kjo është e armë ati që e don duelin edhe hin duel, nuk menon a moj as moj, sikur shumë sportistë i analizojnë, duke analizuar e bën veten ma të ngecur në lëvizje dhe në aksione gjithçka. Kështu se ky nuk menon shumë, futet në aksion, e kryen aksionin dhe është i gatshëm prapë për aksionin tjetër, ku nuk fal, në asnjë pozitë nuk fal. Dhe kjo e bën Islamin të veçantë, e bën Islamin të frikshëm për kundërshtarët. Ky shpesh rrhet edhe në ekipore e fusum rrhet me kundërshtarët me kilogram, 80 kilogram dhe bën spektakull në ato lufta dhe këtë gati i fiton në ekipore. Po, është ase tipi se nuk din mu tutë, nuk din me respektu dhe nuk fol në asnjë moment. Allah. Tashmë po hym 2026-ën, cilat mbeten planet e juja për vitin? Planet janë tash na ka qenë rruga dhe ky për momentin është i 13 në ranglistë dhe për fat keq. Ka fol suksesin në kampionat botëror. Po për fat keq është një Premier League është në janar tani në Turqi, po për fat si u fut në ligë jo para datës se është dash, nuk ka mujtë merr pjesë. Okay. Dhe kjo Premier League, unë shpresojmë që tani kemi mundësi mundesh më shumë me kundërshtar elitë botërore në Premier Liga, ku ne kemi pas mungesë ballafaqimit, tash do të kemi, nëse kemi edhe kushte dhe mundësi për të marrë pjesë gjithmonë. Nëse jemi në këto arena, besoj se na kemi shumë çka mu zhvillu, shumë çka me perfeksionuar në karaten tonë, dhe Islami do t'i ketë to përparësi që sa nuk se kemi pas përpara. Nëse ne jemi në tatami nivelet botërore, besoj se Islami do të jetë një legjendë e karates botërore.
Pyetja e Babadimit se mirë Ç'ke mirë Për Babadim. Islamin. Islam cilën për dhëratave kishte posë me ta realizu Babadimin për vitin 2026. Veç për 2026 domethënë. Se kampionati botëror mua çdo 2 vjet. Po për vitin 2026 është tash që është kampionati evropian në Frankfurt për senior, i cili e kena mungesë medaljen, e s'kena mujt me arrit për shkak që kena hup vitin 2025 tash. Kena ndesh mirë, po nuk na deshti, hupëm gjysmë finale. Edhe tani hupëm për të brënstën, kisha pas qef me arrit vendin e parë këtë kampionat evropian për senior që më tash në Frankfurt. Ne falenderojmë juve të dëve, faleminderit shumë që keni gjetë kohë me qenë me neve edhe me dëgjues të Radio Dugaxhinit këtë pjesën e fundit vitit. Edhe ju urojmë shumë sukses në vazhdim vitin 2026. Uroj arrini objektivat edhe që i përmend. Faleminderit për juve dhe dëgjuesit e Radio Dugaxhinit, shpresojmë prapë t'ju bëjmë krenar juve dhe shtetin tonë. Shumë faleminderit trener, po ashtu edhe Islam. Naim. Mos më largu. Jo, s'po largohemi se vetëm pas pak do kemi një surprizë tjetër për dëgjuesit tanë. Hajde pra, mos u largoni. Qëndroni këtu me neve pas pak vjen befasia. Sportfolio, zëri i kampionëve. Aty ku mbetëm, edhe vazhdojmë. Ky kolega e me përmendi një surprizë. Surprizë. Gjithçka të tjera fantastike. Apo zbulon surprizën a ke për thënë diçka tjetër? Nuk po e zbuloj me njëherë surprizën. Po pse nuk e zbulon surprizën? Se duhet të pyes diçka të bukur ty. A mua do të pyesësh diçka të bukur? Po. Do të shkoj me një pyetje. Ipja. Kombëtarja e Kosovës sipas teje, a ka pas vitin më të suksesshëm? Absolutisht po. Gjithë 2025 për mu konë knatësia ma e madhe me përcjellë kombëtarën e Kosovës. Asnjëherë. Tash mos thëm, e fos më thojë asnjëherë. Nuk e kom përjetu këtë periudhën me prit me pa durim ndeshjen tjetër të kombëtarës Kosovës me pa, edhe me u knaqë dhe me u befasu me lojën e djemve që kanë Unë përndohet që gjithçka për me ka shku gjithçka mirë këtë sportit. Seriozisht po. Gjithë do kena pas medalje, në karate kena pas medalje për herë të parë. Po, unë krejt ato. Po, krejt ato dëgjysh befasona, po jo qatë shumë sa për futbollin. Se futbollin dëgjysh në shumë të në raste, shumë shpesh akum gjetë vetën i entuziazmu në fillimin e kvalifikimeve e i dëshpëru në fund. Kësa herë kër e kom pa grupin, këtë herën e fundit kom thonë, kuna qëlloj neve. Wow. Nga pas festimet jashtëzakonshme gjatë. Që aty e knatësia kërë kësaj pune. Po çka po thu, ti çka menon që meriton Koronica për këtë pjesë? Hiç s'kisha menuar në kisha pas që faj vetë me na kallëzu. A e pyesim? Hajde shkojmë. Meritonin. Meriton, përshëndetje. Përshëndetje juve. Po mdoket që pyetjen e dëgjove, po çka sipas teje është viti më i suksesshëm i kombëtarës së Kosovës? Absolutisht që po. Edhe shpresoj që 2026 ta jetë alo më shumë e suksesshëm. Na prej jashtit meriton kem dëgjysh ma pa stres, po them thojza, në aspektin që e përcjellim ndeshëm, po ndrysh është besoj me kon mrena, apo jo? Është kënaqësi, për mua ka qenë kënaqësi me marr pjesë këto kualifikime, edhe jam shumë i lumtur që kom qenë pjesë e kualifikime, edhe pse nuk kom pas asnjë minutë, por e kom shiju në maksimum edhe du mi falendëru për gjithë ata lojtarë që e ka marrë maksimumin, edhe normal ka qenë stres, por ky grup ka qenë me të vërtet një grup që ndoshta çdo lojtar janë konë së bashku, edhe çdo lojë kanë tregu do me thonë çdo lojë ka vazhdu e curia pozitive, edhe ndoshta një lojë që kemi dështu jemi ngrit direkt, edhe kjo ka qenë suksesi më i madh i këtij vitit. Shpresoj që ndoshta edhe vitin tjetër kemi ende më shumë sukses. Meriton e di që ke pas dëshira të jesh pjesë kështu të luash nga fillimi i minutave te kombëtarja e Kosovës, po pavarësisht disa prej lojëve e ke shiu edhe nga zhveshtorja, po nga pjesa jo zhveshtorja, po banka rezervë, ndoshta më thon. Qysh është me ndje me shiu nga banka rezervë një fest fitores kur të arrin, sepse në studio kena qenë në skalim total.
Normal, unë e kom pranu edhe çdo vendim pranierit e kom pranu. Për mua është kënaqësi me qenë pjesë e këtij grupi edhe me shiu këto momente. Ndoshta ka më shku shumë kohë për një lojtar që ndoshta nuk ka më pas kësi farë këtë sukses kombëtarja ose shpresoj që më pas ende më shumë sukses, por lojtarit të vinë momenti dhe ky moment ka qenë një ndër momentet më të mira në karrierën time që kom qenë pjesë e këtij grupi. Por kanë qenë momente shumë me emocione, me thënë drejtë, edhe kur je jashtë ke emocione edhe pret çdo moment, edhe pse ke shumë besim të lojtarë, duke di që jam afër lojtarëve edhe në treninget, kur e ke atë besimin ka qenë një emocion shumë i mirë. Ama unë po e vlerësoj lart një veçori gjatë kësaj periudhe. Ka pas momente kur ke qenë jashtëzakonisht mirë në aspektin personal me klubet të ndryshme, nuk e marrë ftesë ndoshta kur e ke meritu, po themi, po asnjëherë nuk kemi ndëgjuar të dalë me fol, e kom meritu, se kom meritu. A mendon që kjo është një prej virtyteve që ka bo edhe përzgjedhësin përveç aspektit sportiv me të pas kohët fundit parasysh? Me thënë drejtën, nuk jam tip ndoshta dhe nuk jam as i tipi lojtarit që ndoshta dalë nëpër media dhe thon pse nuk jam ftu ose pse s'jam ftu. Gjithmonë ja kom lënë trajnerave ose ata që e kanë vendosur për këtë listë, edhe pse lista shumë e gjatë, ka shumë lojtarë. Ka shumë lojtarë, me thënë drejtën, ka shumë lojtarë edhe është problem edhe për trajnerin, por ndoshta forma e mirë e imja që kom tregu në klub. Edhe ka qenë një lojë, trajneri kam bisedu me ta, edhe unë e kam tregu direkt që unë e pranoj për gjithçka, unë e pranoj ndoshta edhe t'jem jashtë, e pranoj vetëm t'jem pjesë e kombëtarës, për mua është një kënaqësi, ndoshta atë minutë që ma jep trajneri unë duhet me shfrytëzu maksimum, edhe është kënaqësi për një lojtar me qenë pjesë e kombëtarës edhe me përfaqësu shtetin tonë. Kështu që për mua kjo ka qenë synimi kryesor edhe asnjëherë nuk jam zhgënyer në atë aspekt pse nuk më ka ftuar edhe pse kom qenë në formën më të mirë. Por gjithmonë ja kom lënë atynve dhe ndoshta kjo edhe gjatë mas një kohe ka marrë ftesë edhe jam një person që ndoshta nuk kam qef me fol për veten. Edhe për formën time gjithmonë ja kom lënë aty në dorë, kështu që forma ime vetëm tjetë ende më shumë me vazhdueshme. Na e kuptojmë, na që e përcjellin sportin sidomos. Është e vështirë, me të drejtë është e vështirë për një lojtar, e kuptoj. E kuptoj shumë mirë për një lojtar. E kuptoj shumë mirë një lojtar i cili ndoshta dëshpërohet se ndoshta unë e kom pas në një moment, por nuk e kom shpreh edhe gjithmonë e kom marrë në anën pozitive. Okej, ndoshta atëherë jo, herën tjetër jo, po unë duhet me vazhdu punën. Nëse nuk e vazhdoj, nuk thirrna asnjëherë më. E mira kësaj që gjithçka nuk ka ndikuar as te ekipi yt, ki pas performanca të mira me ekipin e Kuzhit. Po, kom pas shumë, me të drejtë kom pas shumë njerëz në klub edhe në Romani, gazeta, pse nuk jeni ftuar, pse, do të thonë, edhe ata janë befasu pse nuk po ful ose diçka, më thash, për çfarë më ful një lojtar kur ata i shohin më mirë, kështu që unë krejt në futboll çdo send shihet tash, nuk ka send që nuk shihet edhe statistikat, edhe lojët, edhe kështu që ai që tira i këqyr krejt, edhe jam i vetësuar shumë që trajneri i kombëtarës këto sende i këqyr shumë. Absolutisht. Është një detajist shumë i madh. Edhe tjetra të momentin kur ti e pranon vendimin, nuk dëshpërohesh, vazhdon në curinë e mirë me ekipin. Kjo tregon që ti ke ngritje profesionale, ke kalu nivel tjetër. Pra ti lufton ende për pozitën tonë, nuk dëshpërohesh, nuk tërhiqesh, nuk fol. Është, me thënë drejt, është e vështirë, po është e vështirë, vërtet. S'kemi rrugë tjetër, kështu që nëse unë ndalna, unë hupi shumë. Absolutisht. Hupi edhe me ekip, hupi edhe me kombëtare, kështu që unë do të thënë duhet me vazhdu, duhet me bind veten me vazhdu, edhe pse është e vështirë, kuptoj çdo lojtar. Por karakteret e lojtarëve ndoshta edhe këto e tregojnë më së miri, edhe kë duhet me pas një karakter shumë të fortë edhe me vazhdu përpara, kështu s'kemi qysh më këtu mbrapa, o sutir vazhdojmë, s'kemi çfarë më bë. A di çfarë më intereson vetë sen, mojnë mend çto që patëm. Këto janë mojt mendja. U kry. Se nuk kontore pa e pyet pak për Fodën se cilja është veçoria ose çka e bën Fodën të veçantë sidomos në këto kualifikime pasi grupi ka qenë unik.
Përurjet që kanë ardhur treja janë integruar shumë shpejt. Kjo është sigurisht merite edhe pjesës tjetër futbollistëve që i kanë pranuar mrena, i kanë mirëprit. Po Foden çka e bën veçantë? Është detajist nivel shumë të lartë edhe të drejt ai ka edhe unë e vlerësoj atë se ka shumë lojtar kvalitativ fotore për momentin. Edhe është shumë vështirë ndoshta me vendos, me thirr, është shumë vështirë me vendos një mëdhëshëm, por është shumë profesionist, është detajist edhe puna e tij po shihet që ka shumë potencial edhe kontori ngrit shumë me trajnerin Foda. Po është i shoqëruar me gjithë edhe flet në çdo mund nëse kena problem ose diçka shumë i hapur me bisedu me ta. Edhe të merr ofër çështjen time ku kam bisedu edhe më ka thirrë edhe kemi folur shumë lirë edhe ai e din ndoshta cilësitë e mia edhe ndoshta i vjen momenti, nuk i di tash kur i vjen momenti edhe unë kryesori jam që unë më qenë në formë të mirë edhe me prit atë moment. Sakt. Por ndoshta se dihet kur i vjen momenti, shpresoj që shumë shpejt, por e vlerëson për çdo stërvitje, e vlerëson çdo situatë, e vlerëson çdo aksion. Mendoj që kjo e ka bu Foden edhe kontorën me ngrit shumë. Meriton të do lojtar për shembull kjo pjesa e presioneve të mediave, sidomos në ndonjë shteti tjetër ndikon negativisht te këta, edhe për çata kanë njerë marrin vendime të nxitueshme, të gabueshme, por për ty kush është ai këshilluesi më i mirë kur të bëjnë 100% madh mediat? Si për shembull rastin e Rumani, pse nuk i ftuar te Kosova, pse s'po të fton Foda ty pavarësisht të curisë mirë. Konde ki atë këshilluesi më të mirë që nuk e lën atë inatin qoftë negativ me të ndiku te këti. Me të drejtë kom pas këshilluesit më të mirë prindin, por nuk e kam më, kështu që fjalët e tij gjithmonë i marr si mësim edhe ma kalon atë par kulture, kështu që ti vazhdo punën tonë, punën tjetër e marrin ata. Kështu që unë gjithmonë e kam marr drejtim punës tëm, kështu që për media për ato nuk ka interesu shumë me të drejtë, edhe pse ndoshta kom pas material me full, por nuk kam full kur edhe s'kom ndoshta edhe kjo jam ndonjëherë shumë jam i lumtur që s'kom full, sepse e kom vazhdu punën, më të kisha full e kisha menu që e kisha nol punën tem. Por u kom këshilluesi më i mirë, kom prindi, janë menaxherat e mi që më kanë shumë afër edhe familja, kështu që i falenderoj për gjithçka. Dhe kjo ka qenë ndoshta synimi kryesor me vazhdu kryesore punën tim. 2025 e ke pas me thonë me dy ftyra. Humbja prindit edhe në anën tjetër ftesat e Kosovës, curia me Kosovën, curia mirë me klubin. A ke mbri, kur po ndalemi te prindi, a ke mbri dhimbjen me kthyn forcë për me vazhdu tutje? Me të drejtë ka qenë shumë e vështirë, se e di lidhjen që ke pas me ta. Në atë kohë caktuar kemi pas shumë humbje në familje, kështu që ka ndodhur shumë shpejt. Kemi pas disa humbje në familje dhe për mua ka qenë ndoshta jam i vetmi në shtëpi që për momentin e mbaj familjen, edhe për mua ka qenë shumë e vështirë me të drejtë. Ka qenë shumë e vështirë atë kohë, edhe tash po vazhdojmë të stabilizu pak, po ende kemi të vështirë familjarisht. Po ka qenë shumë e vështirë me u kthy, me të drejtë, ka qenë shumë e vështirë. Po du me falenderu edhe klubin në Rumani që më kanë nejtë shumë afër, edhe du me falenderu gjithë ata që tu e ditë prej presidenti dhe gjithë ata pjesëtar të klubit. Më kanë nejtë shumë afër në atë kohë. Nuk më kalon në atë kohë me mendu në atë aspektin e familjes, ka kam pasur edhe familjen atje, pastaj, por ka qenë shumë e vështirë me u kthy, me të drejtë. Po ndoshta ky futbolli është një send që ndoshta i haron ato puna. Kur jeni lojë i haron, edhe ndoshta ka qenë shumë problem për mua mas stërvitjes, ka qenë shumë problem për mua mas lojës me u stabilizu. Kur janë nol aktivitete. Kur janë nol aktivitete, ka qenë shumë problem. Edhe por fal Zotit tani për momenti po shkon shumë mirë. Edhe po janë humbje që ndoshta edhe në familjen tonë për momentin kemi pas disa humbje, kështu që shumë shpejt kanë shku.
po punë e Zotit, kështu që ajo nuk dolet kur. Meriton pak a Unë shumë besoj kesh shumë po. që në këtë rast vetëm po përfundoj edhe këtë, po ta lëshoj fjalën Besmir më herë. Po mendoj që prej atij momenti ti e ke një engjëll mbrojtës pas vetës gjatë gjithë kohës. Në këtë besoj jam shumë i sigurt. Inshallah do Zoti edhe me thonë drejtën në atë kohë kom pas në atë kohë mendimet që kanë qenë shumë ta me thonë drejtë. Mendimi i parë ka qenë që ndoshta me u kthy familje sepse jam i vetmi në shtëpi. Edhe me u kthy familje se ka qenë shumë edhe kur ka qenë rosti i prindit jam kanë gjendje edhe me lënë futbollin për familjen time edhe jam gjendje për momentin me lënë futbollin, por amaneti ti ka qenë që unë me vazhdu deri në fund, domethënë tani jetën thotë e ke dosh këtë sport edhe duhesh me vazhdu. Kështu që po kam qenë deri në fund me vazhdu amanetin. Meriton kam pas rasti me diskutu edhe para se me pas prindin gjallë edhe para se asaj që pa të arrit me marrë disa preventive, mu rikthy futbollin kosovar me qenë afër ti sa më shumë. Kam qenë shumë. Du me të pyet diçka meriton në lidhje për shembull se si mund të japësh një këshill një lojtari që një lloj sportisti që kur të ka kësaj humbje pavarësisht talentit të madh që mund të arrit qoftë në qoftë garat vendore, qoftë atyre ndërkombëtare, si mundesh me këshillu për shembull çat sportist që me arrit me vazhdu ose çka ke bati që mos me t'lan me ndiku kja pjesë, sepse kjo është proces natyrshëm, por e ke lan edhe ke arrit me u rikthy mënyrën më të mirë në futboll. Me thënë drejt, spori për mua është familja edhe i lusë gjithë ata edhe futbollistat edhe duhet me fokusu sportin në familje, nëse në familje nuk shkon diçka ose ka probleme në familje, se gjithë kush mund me pas probleme, ka humbje në familje, spori është familje, nëse ti je ofër familjes tonë, besoj që edhe shpirti nesht një shumë mirë. Edhe kur e hup një person nëse duhesh me kthy në forcë, ajo më nuk kthehet prapa, po vazhdove me vujt atë pjesë, ka me kon shumë problem, edhe lojtarët e vujnë këtë psiqikisht, e vujnë shumë. Tash unë momenti kryesor ka qenë kur ti në stërvitje e harron ose diçka aktivitetet. Po problemi është mbas stërvitjes, ose mbas lojës duhesh më kon shumë i fortë psiqikisht për me kalu këtë sfidë. Edhe du me lut gjithë ata lojtarët edhe duhet vesh me kthy në forcë, nuk lidhje tjetër. Unë nuk kam pas lidhje tjetër pos me kthy në forcë, sepse u shkuma nuk mundemi me kthy mrapa. Duhet më pajtu me këtë gjë. Po kthehemi edhe një herë te fusha e futbollit, po kthehemi edhe një herë te kombëtarja. Po më intereson meriton a e ke pas ndjenjen, sidomos në këto ndeshjet në udhtim në Suedi edhe në Sloveni. Sloveni po. Si me lujt Dhe Kosovë. Zvicër po ashtu. Edhe në Zvicër okay, po Zvicër s'na ka konvenuar rezultati. S'ka Po konvenuar, në këto dyja ku kemi pasur rezultatin e mirë, a ke pasur ndjenjen si me lujt në shtëpi dhe a e befasu me ata njerëz? Edhe në Zvicër e kom bos një përndjenje si në shpejt, domethënë. Por rezultatet kanë ndodhur në Suedi, në sidomos Sloveni. Në Suedi ka qenë shumë interesant. Në Suedi nuk e di për moment ajo fitoria ka qenë emocionuese. Shumë emocionuese. Shumë emocionuese. Edhe nuk, me thënë drejtën, nuk e kemi prit që çat shumë dominojmë. Se tu e ditë kriza e Suedis edhe Suedia s'kisha me hup, lunte allin edhe po na e kemi një farë pjekurie në kombëtare, më me thonë shumë shlire, kemi një farë pjekurie, kemi lojtarë shumë me përvoj, edhe trajneri, do me thonë është një farë momenti që na dina me shfryzu në çdo situatë për moment. Nuk e ndoshta na ku nuk e kena shfryzu, por tash e shfryzojmë në maksimum. Ajo fitoria ka qenë po në Sloveni, ka lënë përshtypje shumë kur kanë hyrë lojtarët të Slovenisë në nxemje, do me thonë qatë shumë jam befasu lojtarët të Slovenisë në nxemje, kur të fillojnë me bërtit Kosova. U kthejshin anash, e bëjshin lojtarë kështu dur, nuk e di ku i kanë Sloven, edhe ka qenë një emocion. Me vërtet shumë përshkrueshëm. Edhe ai goli Aslani ka qenë shumë i shpejt. Jashtë. I ka ngri. Do me thënë ata nuk kanë mujt mo asnjë gjë, kanë provu në tëna mënyra, po
Ama meritori nuk ka po pak si rotin stash, se dhe në të Kluzhi, madje edhe në stërvitje për shkojnë të fat shqiptar. Zot kur e ka dalë ai. Kur ja ka pa ftyrën. Që të pa. Është i vetmi njeri që s'lodhet kur e thënë nuk e di ku e merr atë energji. Sot ndoshta e shem me një stadium San Siro, nesër e shem me ai Como. Domethënë është i vetmi njeri, po kur e kompon Rumani. Kristiani është e pabesueshme. Po është e pabesueshme kur e kompon Rumani. Po atë edhe këtu. Po tani mu ka kesh kur ka po këta. Dhe që tua. Pas ka një rast interesant. Ka ndodhur një rast interesant me to tani, mas luje ka qelluar në atë rast ku na i kishim dorkën e fundvitit me ekip. Edhe i ha rasti më ull me Kurt Zumën në tavolinë. Edhe vetëm e këshyrë ke Kurt të ke. Më në zotë të ke. Që më vjen dita më ull me Kurt Zumën në tavolinë, nuk i kisha prit Kurt. I malë është. Aja është njeri që nuk lëvët kur edhe gjithmonë kur lunë Kosova, nuk diskutohet. Gjithku edhe ka shumë si ai, po nuk kam po, për momentin nuk kam po. Ja, ai është tjetër nivel definitivisht. Ai s'mungon. Çush i bën punë, çka bën nuk e di veç. Hajde thot njëri loj, po në stërvitje në stërvitje. Diçka të trendis. Doshta me dal pak me meritonin te Rumania dhe te Kluzhi. Si ekip e kështu i njohim, po çush është realisht në Rumani? Qysh është me lujt në Rumani, qysh është ambienti aty, në përgjithësi? Liga me të drejtën shumë e fort. Është liga që ndoshta dikush nga ona jashtme nuk e konsideron shumë fort, po është liga shumë e fort edhe si më thon, ka shumë njerëz që shikojnë aty. Ka shumë menaxhera, ka shumë njerëz që morrin lojtor, ndoshta është një hap, ndoshta për një lojtor kosovar është hapi më i mirë Rumania, me të drejtë. Është hapi më i mirë se nuk ka një ri me 20 vjet, shumë shpejt, unë kam shumë lojtor që ndoshta kanë shkuar në Serie A. Edhe nuk e kam prit kur që ata shkojnë në Serie A, por kështu i ka futbolli, e momenti i tij dhe shkon direkt. Klubi është një ndër klubet më të mëdha në Rumani, edhe për mua është viti i dytë, starti viti i dytë. Kam kontratë e 1 vjet, por nuk e di. Pyetje për Baba Dimër. Po ta la ty, s'po bëja nëse. Mysafir që kena pas bisedën e kena përmbyll, cila kish me qenë, nëse Baba Dimër do ta bënte pyetjen, cila kish me qenë dëshira jote? Dëshira me spori me qenë shëndetshëm, kryesorja. Për mua, për familjen time dhe për gjithë. Spori është shëndeti, e tani vit tjera. Thjesht Kaq që kryti. Thjesht modest. Meriton, ka qenë kënaqësi me diskutu me ty si gjithmonë. Uroj ke shëndetin edhe vazhdon me pas sukses edhe me shkëlqy atje ku je. Uroj të shohim edhe më lart se ku je, edhe dëgjojmë gjithmonë mirë për ty. Edhe faleminderit që ndave kohën për neve. Faleminderit edhe për juve, kënaqësi gjithmonë. Faleminderit gjithmonë që jeni shumë afër lojtarëve. Shpresoj që ndëgjohemi shumë shpejt prapë me lojme të mira. Edhe ne shpresim. Faleminderit shumë Meriton. Faleminderit shumë. Nahem, i erdhëm fundit këtij viti 2026 sa po fillojmë. Sa po e fillojmë këtë vitin 2026, një mesazh për gjithë dëgjuesit po e jap. Po filloj ti. A petona? A ti fillon. Se be bacone? Hajde që vre unë velo. Hajde ma i riu vre, hajde të shasim se po kam qef. Bash me një kahpi amon. Gjithë shqiptarëve, ku do që jeni, qoftë brenda vendit, qoftë në diaspor, urime qoftë ky vit 2026, qoftë i mbar, i shëndetshëm edhe pare sa më shumë. Unë e po thëm, urime 2026, shëndet full, kur e ki shëndetin, tjerat kanë me ta për mas krej. Tjerat ka dalë. Pi meritonit e fatë gjë. Mire pat. Kështu që na po e përmbyllëm pjallën hapësirën të tjerëve. Absolutisht po. Kështu që Zotri Leotrimin pa e përshëndetit. Pa e përshëndet. Faleminderit shumë. Zoti Syla. Ishte jashtëzakonshëm. Po ashtu Xhimin. Edhe Xhimi po ashtu. Faleminderit shumë.
Edhe i themi mirë se vjen 2026. Mirë se vjen.